E India do të jetë për demokratët një ditë proteste kombinuar me debatin politik në parlament, një skenar që opozita nuk po aplikon për herë të parë pasi në 2014-ën e njëjta strategji është ndjekur edhe në protestën kundër avionit me dronë që u rrëzua në Divjak. Sipas nën kryetarit të demokratëve Veti Paloga, kjo protestë synon të godas buxhetin e paketën fiskale të një qeverie që të vetmi mision ka pasurimin e saj. Një tuf banditës, hajdutës që janë ledhur, që paratë që ju kanë grabitur shqiptarëve duke i çuar edhe deri në vetvrasje, tani t'i ndajnë me miliona sipas klaneve, grupeve, familjeve, deputetëve, ministrave. Për këtë arsye dhe protesta jonë e rrallës do të zhvillohet para parlamentit. Që qytetarët direkt, jo vetëm nëpërmjet deputetëve të opozitës në parlament, po dhe direkt t'i tregojnë kësaj qeverie se ai që po miratojnë në sallë nuk është as pak buxheti i qytetarëve. Paloga ka theksuar se protestat do të vazhdojnë pasi qëllimi i opozitës janë zgjedhjet e parakohshme, duke i kthyer përgjigje edhe deklaratave të kryeministrit Rama se revolucioni që kërkojnë demokratët është kundër reformave për të ndërtuar shtet. Si di është shteti që po bën Edi Rama? Shteti që një i mirë me 3000 shtëpi detyrohet vrasi veten sepse nuk ka të paguaj 20.000 apo 30.000 lekë, siç ishte edhe rasti i fundit në Prenjas, ndërkohë që kryeministri bën vila si pallate për vete. Ky është shteti që po ndërtojmë. Por 17 dhjetori, kur opozita do të dalë në shesh për të protestuar, është edhe dita e një kompromisi të rëndësishëm mes demokratëve e socialistëve, pasi në këtë seancë do të votohen ndryshimet kushtetuese dhe ligji për dekriminalizimin. E sipas Palokës, nuk ka asnjë paradoks në këtë situatë. Nuk ka asnjë kundërshtie sepse ai është një vendim i marr tashmë, është një iniciative opozitës që po finalizohet të njëjtën, pra ata po bashkojnë votat me ne, praktikisht, pavarësisht se mund duket absurde sepse ata janë majoranca, ata po bëjnë atë që ne kemi kërkuar, të detyruar dhe jo me dëshirë, kështu që nuk ka asnjë absurd në këtë rast. Të njëjtën në 17 dhjetor, majoranca dhe opozita do të bashkojnë votat për të ndryshuar për të katërtën herë kushtetutën e vendit, ndërkohë që një ndryshim edhe më i madh pritet të ndodhë në fillimin e vitit të ardhshëm me reformën në drejtësi.